E kur Gasara Kresa Bardheca, me të linë lidhemi direkt. Kresa, ku je aktualisht dhe si paraqitet situata atje? Mirë mbrëma gjejmë për ju dhe për të gjithë shikuesit e kanalit 10, pra ne jemi këtu në lagjën e boshnjakëve në rrugën e cila të shpije në drejtim të qendrës së qytetit të Mitrovicës së Veriut. Nga jo që farë mund të u a themi nga këtu është se situata është e qetë, në fakt e qetë ka qenë situata edhe në fshatin Rudara, atje ku kemi qëndruar dhe raportuar më parë, pra në fshatin ku tashmë është bllokuar rruga e cila të shpije në drejtim të pikës kufitare në Jarinje për mes blokadave me automjetet të forta që serbët lokali kanë vendosur këtu. Nërka që informacionet e cilat mund të asil nga lagja boshnjakëve këtu është se pas disa bisedave që kemi pasur me disa banor këtu nga kanë thënë që është e vërtet që shkollat janë byllur dhe se një numër i konsiderueshëm i serbëve lokal janë larguar tashmë nga Mitrovica e Veriut dhe se gjatë ditës së sotme kanë funksionuar, pra kanë punuar vetëm barnatorët dhe furrat e bukës, ndërkaq sipas banorëve, pra këto të cilët kemi zhvilluar intervistë më parë, na kanë thënë që objektet apo lokalet e tjera kanë qenë të mbyllura, ndërkaq këto në katër anët e kësaj rruge pra po vazhdon të qëndrojnë në sitje të policisë, policë të cilët janë duke vëzhguar situatën në këtë pjesë tashe disa ditë, pra të cilët janë të stacionuar këtu në udhkryqin e lagjën e boshnjakëve sipas banorëve, pra sonte ka pasur një shtim më të madh të forcave, pra të njësiteve policore këtu të cilët qëndrojnë, pra ka pasur më shumë policë sa ditëve të kaluara, pra kur kemi hyrë në ditën e tretë të bllokadës së rrugës në fshatin Rudar, pra prej kur kanë filluar edhe tensionet. Gjatë bisedave që kemi pasur me banorët na kanë thënë që dita e sotme ka qenë e qetë dhe nuk është karakterizuar me ndonjë tension të moshëm apo me shpërthime, pra të cilat kemi dëshmitar që kemi parë disa ditë pra më parë, ndërkaq këtu vazhdimisht pra kur kemi pri kur po qëndrojmë vazhdimisht kanë kaluar njësitet të Euleksit dhe të Kforit të cilët pra kanë vazhduar në drejtim të rrugës e cila të shpije, pra siç e thashë më parë, në drejtim të qendrës së Mitrovicës së Veriut. Ndërkaq mund të them se pra këtu janë pra disa automjete të Kforit të cilat janë duke përshkuar rrugën e lagjën e boshnjakëve. Nga ajo mund t'u apërcjell nga këto është se gjatë qëndrimit tonë në fshatin Rudar situata ka qenë e qetë dhe se nuk ka pasur frekuentime të qytetarëve apo edhe të veturave. Mirë, po situata ka qenë duke u mbikëqyrur vetëm nga Kfori, pra nuk ka pasur njësitet Euleksit siç ka pasur ditë më parë, pra po tashmë kemi parë që në hyrje të barrikadës, pra në fillim të barrikadës janë vendosur nga serbët lokal edhe disa shirita, pra të cilët pa mundsojnë edhe më tej lëvizjen e qytetarëve, ndërkaq kjo rruga e cila të shpije në drejtim të Jarinjës, pra aty ku edhe është bllokuar, pra pa mundson lëvizjen e qytetarëve, lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe mallrave me qras. Pra tashmë siç edhe e dimë, janë mbyllur edhe dy pikat kufitare në Jarinje dhe në Bërnjak për shkak të situatës së krijuar dhe për shkak të sigurisë. Ndërkaq kur jemi tek siguria, pra dhe të heqja barrikadave, këtë nuk po e kërkojnë vetëm institucionet e Kosovës, por edhe partnerët ndërkombëtar të cilët pra kanë bërë thirrje që të ulën tensionet dhe të heqën barrikadat në mënyrë që qytetarët të kenë mundësi të lëvizin në mënyrë të lirë. Pra kjo është aktualisht gjendja këtu në Mitrovicë të Veriut në lagjin e boshnjakëve. Këtu ashtu siç na thanë edhe banorët, ditëve të fundit pra kanë filluar të mblidhen më shpesh në këtë pjesë, pra të ku qëndrojnë dhe mbase e monitorojnë edhe këta më afër situatën, pra e bëjnë ashtu të them një lloj si mbështetje për policinë të cilët janë duke qëndruar vazhdimisht këtu. Pra kjo është gjendja aktuale këtu në Mitrovicën e Veriut, pra siç e thashë më parë, pra prapa me shihen trupa të policisë të cilët janë duke e mbikëqyrur situatën në katër anët e kësaj rruge. Gjem nëse keni ndonjë pyetje ju. Po gresa sa është vështirë të shkohet tek ato barrikadat, në fakt është vështirë, sidomos nëse je e ke pini televizionin shqiptar, apo jo, që të dëpërtosh brata, nuk dinë se ke pasur mundësi pra që gazetar serb
të afrohen, të flasin me njerëzit që i ka vendosur barikadë? Në fakt, së të dëgjova mirë po kam përshtypjen që më pyete për rrugëtimin në fshatin Rudar, apo jo? Po. Qarkullimin atje? Po, po, po. Së të dëgjova shumë mirë. Po, po, si ishte rruga deri në Rudar? Në fakt, në hyrje të... Në fakt në hyrje të Mitrovicës së Veriut, pra në rrugën e cila të shpije në fshatin Rudar, qëndron një patrull e policisë e cila nuk e lejon qarkullimin e automjeteve të tjera përveç gazetarëve. Në fakt rruga prej aty deri tek bllokada, pra ka qenë e qetësuese në gjatë qëndrimit ton atje, nuk është se kemi pasur, pra nuk është se kemi hasur asnjë vështirësi në qarkullim të asaj rruge. Mirë po vështirësia vetëm, pra tashmë siç dihet është kalimi prej shiritave të cilët janë vendosur në fillim të barrikadës dhe për rrugën pra e cila të shpije në thellësi në brendësi të fshatit Rudar, pra aty edhe ku janë vendosur barrikadat. Mirë po jo, në fakt nuk është e vështirë qarkullimi atje, pak është e vështirë, mund të them ashtu, edhe raportimi nga atje për shkak edhe të kushteve dhe për shkak të sigurisë, them ashtu. Mirë po ne lëvizim ko pas kohe, pra rrugës nga erdhëm pra nga Rudari deri këtu, nuk është që kemi hasur ndonjë vështirësi apo diçka tjetër. Normalisht raportimin nga këtu e kemi më të lehtë dhe qarkullimin e kemi më të lehtë për shkak se edhe situata mbikëqyret nga policia e Kosovës. Faleminderit shumë Gresa, ty dhe Aidit për informacionin e fundit nga Veriu i Kosovës. Ndërkohë shohim në vazhdim një raport tek zona Shaljes që tregon se si ishte situata gjatë ditës, ndërkohë në orët e mbrëmjes.